الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لوتيت e fundit po i thon hoxhallarët. Afër tyre rrin familjarët. Janë momentet e fundit kur edhe trupi i biznesmenit Bedri Rexhepi përfundimisht po ndahet nga të gjallët për t'u lënë qetë në varrezat e familjes së tij në shtime. Trupi i tij është pajet për më shumë se një vit e gjysmë. Ishte qëndruar i varrosur tek mali i madh në Vllasali. Për më shumë se një vit e gjysmë, derisa trupi i pajet i Bedri Rexhepit po qëndronte i fshehur nga ata që akuzohen se e vran, familjarët nuk ishin të qetë asnjë ditë. I qetë nuk ka qëndruar as prokurori Armand Hamiti. Ai, ditën që ishte i konfirmuar se trupi që u gjend ishte i viktimës, kanë nënshkruar akt akuzën që i rëndojnë për vrasje e fshehje të trupit pastaj dy vëllezër. Jeton Vllasaliu po akuzohet se e kreu vrasjen. E vëllai i tij në gjati ndihmoi pastaj në mbulimin e krimit, duke ndihmuar në transportimin e kufomës deri tek vendi ku do të gjendej në fund të shtatorit të këtij viti. Mënyra e vrasjes ishte makabre. E tillë ishte mënyra se si u abuzua pastaj me trupin e viktimës. I tillë ishte veprimi i dytë të akuzuarve, por jo vetëm i tyre, me mos zbulim të vendodhjes së trupit e loja me ndjenjat e familjarëve. Për këtë vrasje, që si krim mund të jetë parë nëpër filma thriller, një dosje e madhe e prokurorisë tashmë është dëpunuar në gjyq. Indox sjell detaje nga kjo dosje. Si u krye ky krim? Për çka? Si u zbuluan të akuzuarit? Kush tentojnë nga familjarët e tyre ta pengon të drejtësin, e çka do të ndodhë tash me ta? Janë vetëm disa pyetje që marrin përgjigje në këtë emision. Një proces gjyqësor në ardhje do të zbuloj edhe detajet të tjera, pasi që prokurori i rastit tashmë ka në dorë shumë prova. Ishte data 8 prill, viti 2021. Bedri Rexhepi do ta merrte me makinën e tij jetën Vllasaliun. Plani që i kishte thënë jetoni Bedriut ishte që të shkonin në Ferizaj për t'i bler dy vetura. Por sipas prokurorisë, plani i vërtet i jetonit ishte që ta vriste Bedriun. Motivi? Që t'ja merrte 30.000 eurot që besonte që ai kishte me vete. Pasi që vlera e veturave që ishte planifikuar që t'i blinin, ishte aq. Jetoni do t'a bindë Bedriun që të ktheheshin tek shtëpia vëllait të tij në Gjatit, po ashtu i akuzuar për bashkëryrje të vrasjes së Bedri Rexhepit. Do t'a bindte madje që të hynin edhe brenda për të pirë kafe. Aty kafet do t'i bënte Jetoni. Madje do t'a linte edhe që Bedriu t'a përfundonte kafen. Pastaj fillojnë një fjalosje dhe me duar pa ndonjë mjet tjetër
jeton Llasali u arrin që ta vrasë Bedri Rexhepin. Viktima kishte dëntuar që të rezistonte, por pa sukses. Në dosjen e prokurorisë që e ka siguruar Indox, jeton Llasaliu vetëm në prokurori do të jepte 5 deklarata të ndryshme. Do të pranonte e mohonte vrasjen. Do të tregonte detaje e do të bëhej herëherë që nuk di asgjë. Të gjitha janë dorëzuar gjykatës. Por deklarata me të cilën jeton Llasaliu e kishte rrëfyer krejt ngjarjen u dha me 7 tetor 2021. Në këtë datë, ai do të fliste pa u ndaluar. Madje do t'i kërkonte falje prokurorisë e familjes, siç thoshte ai, për këto të lashe që ju ka shkaktuar. Vendosi që të rrefende. Më shumë, duket skenar filmash të Hollywoodit. Pasi që kishte arritur ta fuste në shtëpi, e veturën po engeste deri aty viktima, jeton Llasaliu i dha kafe, u fjalosën, pas kësa i a futi duart në fyt, as gjatë sa me Bedriu nuk do të leviste. Ky akuzuar thot që kur e kuptoj që e ka vrarë Bedri Rexhepin, kishte dëntuar që t'a këthen të në jetë. Kishte dëntuar edhe që t'ja këthen të funksionin organeve vitale duke e shty për 5-6 herë në krahëror, por pas sukses. Kur u bind që Bedriu tashmë kishte vdekur, a i do t'ja vendoste një thes të zi të plastikës në kokë. Këtë e thot se ka bërë se e kishte vështirë që t'ja shifë të ftyren. Jetoni pastaj do t'a dërgon të trupin e pajet të Bedriut në kathin e tretë të shtëpisë vëllajt në gjatë Llasaliu. Do t'a linë të aty. Me trupin do t'merej me vonë bashkë me vëllajnë tash. Edhe pse pretendon se ishte i shokuar, a i me gjithatë u kujdes që sa më parë të fshin të prova e kryon të alibi, që nuk e ka kryer vrasjen. Vrasje për të cilën prokurori Armand Hamiti është i bindur që është e planifikuar. Gjitha provave dhe dëshmive kam arritur të vërtetoj logjike, dyshimin mirë dhe bazuar dhe kam ngritur akt akuzë kundër dy persona, jeton dhe në gjatë Llasaliu, në drejtim të veprës penale, vrasje e rëndë në bashkëkryrje dhe dëmtimi varrëve apo kufomave siç parashitet me kodin penal të Republikës Kosovës. Motivi i kryrjes këtyre veprave penale për fatkeqësi është i hojtë. Pasi si pas hetimit tonë, i cili ka zgjatë për rreth 18 muaj, rezulton se vrasja ka ndodhur për shkak të përfitimit material, gjithsesi shuma 30.000 euro. Të cilat akuzuarit kanë besu se tani ndjeri Bedri Rexhepi i posedon, për cilën kanë bërë plan dhe kanë ekzekutuar. Prokurori Armand Hamiti, që ka deponuar në gjyq akt akuzën kundër vëllezërve jetonë në gjatë Llasaliu për vrasjen e Bedri Rexhepit, për rastin e krimit makabër të Malit të Madh, ky prokuror ka ndarë edhe krejt historinë e këtij rasti, se si ka nisur e deri në gjetjen e trupit të viktimës, 18 muaj hetim. Pra me datë 9 prill 2021, rreth orës 12:36, është pranu një informacion i parë lidhur me një automjet të braktisur që gjithë në një orë në fshatin Sushic, rrugën për Janjet, cili ka qenë gjithë Grand Shiroken, Gjyrhiri, pas dhe më thonë vetura ka qenë në dyllur, asë kush nuk ka qenë në tëmë, është bërë identifikime se kujtë është kjo automjet, ka rezultu se është i personit dhe Bedri Rexhepi. Policia në koordinim me prokurorin kujdestar, kam fillu me njerë veprimet e timore, kam tentu të vinë në kontakt me pronarin automjetit, nuk kanë arrit dhe pastaj pas kontaktet me familjar, është zbulu se nga data 8 prill 2021 rrethorës 16:01 ka ton nga banesa e tij dhe prej asaj kohe nuk është parë në ka familjarët. Me njëherë, pra në bashkëpunim me policinë e Kosovës, gjithsesi njësia për hetime rajonale lidhur me vrasjet dhe personat e zhdukur, janë fillu veprimet hetimore intenzive për zbulimin e këtij rasti. Pra, fillimisht është fillu me krim teknik dhe me njësitin kënon, apo njësitin i qenve në policinë e Kosovës,
të shikohet ajo pjesë ku është gjetur vetura, për identifikim apo zbulim se ku ka gjetë, ku është ai person. Mirë po, nuk ka asë në ndënjë rezultat. Më pas, janë angazhu pas veprimeve të imore dhe disa informatat se kush ka qenë personi fundit me Dedrion, kam fillu hetime dhe vonë të orientohen edhe në një pjesë tjetër të Kosovës, gjithësisht në pjesën ka Artana apo në Vëbërda. Në atë pjesë kam fillu edhe atje kërkimet me njësit të kërkim shpëtimet, ku është përfshit gjitha institucionet relevante, pra kanë qenë edhe përveç policisë e Kosovës, është angazhu Forca Sigurisë e Kosovës, e po ashtu edhe Këfori, cili ka ofru pajisjet, gjithësisht helikopter, po edhe pajisjet tjera teknike si dronë për zbulimin e vendet se ku mund të jetë personi. Mirë po, kjo nuk kanë dhonë rezultat fatkeqësisht, hetimet nuk kanë ndalu prej asaj kohe. E di si ka qenë shumë mediatike dhe nga mediat është kërku gjithmonë informacion. Dhe mund t'ju them se në këtë kohë nuk është nalë prokuroria, po për shkak njëshmërisë e duke pas konsideratë e familje e të tani të ndjerit dhe Lirë Zepi, kem dëntu që të jem sa më, ashtu si që e kërkojnë dhe hetimet, sa më konfident, mënyrë që të zbulohet, më thonë se nëse është i gjallë, apo dhe nëse si ndodhë dhe si me akesja si dur në fond, të zbulohet se ku është trupi i të ndjere. A i ka të reguar se për të ardhur të kjo dosje që e ka deponuar në gjyq, dhe cila ka dhe qindra faqet të tjera, e prova, video e fotografi, janë dërmarë veprimet të shumta. Kjo, pasi që del që nga filimi jeton Vllasaliu, kishte dëntuar që të zhdukte prova e madje edhe të krijonte situata që komplikuan hetimin. Si pas dosjes që e ka Indox, në pjesën e deklaratës së të akuzuarit jeton Vllasaliu, a i pasi që kreu vrasjen e mori veturën e viktimës dhe e largoj nga shtëpia, ja mori edhe telefonin e madje më të do të dërgonte edhe disa mesaje tek njerëzit më të cilët se fundmi kishte komunikuar viktima, dy miq të viktimës. Ai nuk do të kursehej siç ka deklaruar vet, dhe do t'i dërgonte edhe një porosi telefonike edhe gruas së vet viktimës. Mundohej që ta binte që Bedriu ishte gjallë, e në fakt, ai tashmë vet se ishte i vdekur. Ai ka thënë prokurorisë me 7 tetor 2021 se pasi ka dërguar këtë porosi, e ka hedhë telefonin. Me po atë, gjak ftohtësi, pasi e kishte vrarë Bedriun, jeton Vllasaliu pos që dërgoj porosi me telefonin e ti, e largoj veturën e ti nga vendi i krimit, nuk do të ndalej me kaq. Do të koordinoj me vllajën e ti, e takoj atë, ja të regoj rastin, e bindi që të indimonte që ta zhduken edhe trupin. Trupin do të mbështilnin me perdët e shtëpis, do të alidhnin me konop, qesja azez në fytyr, e vendosën në bagaj, e dërguan të mali i madhë në Vllasali. Si pas verzionit të jetonit, a i do të shkon të poshtë malit për të avarosur. Gjithë shka ishte e gachme, kazma e lopata në vetur. Pasi që do të avaros të i vetëm për hirtë të parë, trupin thot që ju deshta atërhisht të zvarë. Në dëshminë ti, a i të regon se këtë bën vetëm një dit pasi e vrau. Por, kishte dështuar që të kryen të punën mirë. Nuk do të avaros të aqë thellë, edhe do të ambulon të me ca gjethë mali, diçka që është qëtësoj vëllajnë e ti, në gjatin, pasi që kishte frikë se trupin mund të gjenin kafshët. Jeton Vllasaliu në dëshmin e ti, ka të reguar se me vonë do të shkon të vëllaj ti, në gjati, për ta përfunduar varrosjen. Në gjati do t'ja vendoste dheu në fundit për të mos u gjetur më për 18 muaj. Dosja zbulon se nuk do të vonon të shumë pas krimit dhe policia do të athëriste jeton Vllasaliun për ta intervistuar për zhdukjen e biznesmenit nga shtimja, si që konsideroj në prillin e 2021-ës Bedri Rexhepi. Pasi që ai kishtë ndërmarve primet si largimi i veturës, porosit telefonike të dërguara me telefonin e viktimës, e varrosja të mali i madhi trupit të Bedriut, në polici, në fillim do të cilëj si kura ishte ndarë me viktimen derisa ishte ende gjallë. A i ditën kur vendosi që të rëfente para prokurorit Armend Hamiti,
tha që i kishte mësuar edhe familjarët që të gënjenin për të, edhe do të thonin se a ishte këthyër me kohë në shtëpi, dhe njejt vepruan edhe familjarët e në gjatit. Për këtë, prokurori i rastit po i ndjek penalisht edhe dy familjarët e jeton e në gjatë Vllasaliut. Për deklaratën e rrejshme janë akuzuar edhe Gjuljeta Vllasaliu, bashkëshortja e në gjatit, dhe Arjeta Rukovci mbesa e tyre. Këto të akuzuara, me deklaratët e tyre, kishin bështetur verzionin e rrejmë të jeton e në gjatë Vllasaliut, se kinëse ata nuk ishin lidhje me krimin kundër Bedri Rexhepit, duke u akrijuar atyre alibin. Për krimin që kishin kryer, atë pjesën kur tentuan që ta zhduknin trupin që jeton Vllasaliu i akuzuar i për vrasje, tentojnë në vazhdimësi që të mbron të vëllajnë e ti në gjatin. Ky i fundit, në disa deklarata që ka dhënë vetëm para prokurorit, ka mohuar çfarë do lidhje me krimin. Madje, edhe me pjesën e varrosjes për herë të dytë, që ja ngarkon vëllai i tij, në një deklaratë të gjatë po para të njëjtit prokuror. Por, si pas dosjes, mashtrimit e tyre i kishte ardhur fundi ka shtatori i këti viti, kur prokuroria ishte afër që të gjente trupin. Për këtë, të dy ishin vendosur në një dhomë ku prokuroria me leje të gjykatës vendosi përgjues. Ata do të këmbenin një seri llafesh me zë të ulët, por që prokuroria beson që po flisnin se ku është varrosur trupi i Bedri Rexhepit. Në këtë bisedë ata flisnin se si ta gjejnë trupin. Nuk e din a e kanë lënë te rruga e madhe apo tek rruga e vogël. Në një moment, njëri dyshon që ka përgjues në dhomë, e tjetri e bind që nuk ka. Biseda vazhdon me zë të ulët. Të dy duket që janë të bindur se duhet ju tregojnë hetuesve se ku është trupi. Jetoni në një moment tregon që është i gatshëm të dorëzohet. Por halle ka nëse mund të shpëtoj vllajën e tij në gjatin e gruan e tij nga këtë akuza. Siç kishte dhënë në deklaratën e tij të gjatë para prokurorisë, jeton Vllasaliu e ndjente veten përgjegjës që pas vrasjes së Bedri Rexhepit e kishte marrë vllajën e tij me vete në iniciativën për ta zhdukur trupin e viktimës. Kem dalë në teren për me lidh, domethënë me kërku vendin se ku mund të jetë trupi të ndjerit. Nuk kanë pasur një kohë të gjatë, nuk ka pasur rezultate. Mirë po, pas ekzaminimit edhe njëherë, dhe të gjitha, në më starojmë në akt akuzë, kur të kene në dorën, juaj akt akuzën, dhe që nëse 29 dëshmitarë relevant janë, që janë parafam në këtë akt akuzë, si edhe mbrojtja e të panderit, por, janë marrë edhe shumë njerës tjerë në pyte, po që ka ndalë që nuk janë relevant për rastin, po 29 për tyne, si dëshmitar, na kanë ndihmu, të më thonë, për ndë një pisë, për ndë një element, që në fund të rezultaj me sukses, edhe si rezultaj ashtu me datën 30.9.2022, kur arrit të gjindë të mbetjet mërtore. Mos harrojmë gjatë saj kohë, veprimet e dëmore për cekë u disa, kem bëhe examinim telefonit pandejërve për me siguru krova, pra prej në funksion, është bërë hartografia levizis e pandejërve dhe viktimes për mes telefonit dhe antenave telefonike. Sigurimi janë siguru të gjitha kamerat në gjitha vendet ku ka pasur levizis dhe viktimes dhe pandejërve në ditën kritike dhe në ditët në vijem. Prokurori Armand Hamiti ka treguar se pasi që jeton e në gjatë Vllasaliu e kishin varrosur trupin e Bedri Rexhepit, për të 18 muaj u desh që të kërkohej ai vet nga institucionet. Ani pse, në një nga 5 deklaratat e tij, jeton Vllasaliu e kishte përmendur vendin e përafërt, malin e madh në Vllasali, ai kur nuk ndihmoi që të gjente ai trupi. Nuk ndihmoi as vllai i tij në gjati, vllai tjetër që e kishte bërë varrosin e dytë të trupit të Bedriu. Ndonë në teren të gjitha ekipet
e sigurisë vendora është ndërkomtare për identifikimin e vendin gjarës apo komunitet. Personi, kem zbatu masat fshetat jetimet dhe të vëzhgimet që janë bërë me urdhëris të gjykatës, e cilat në fund në kanë mundësu edhe identifikimin e pistës apo vendit ku është gjetë trupi dhe zbardhin e këti rastit. Gjatë saj kohë, të nënë 7 orë 2022, këndar edhe në teren me të pandejërit, lidhën me zbulimin e vendit se ku gjende trupi i viktimës, nuk kanë rezultu me sukses dy daljet që i kemë bërë me të pandejërit, mirë për ditën e tretë, pra ashtu nga identifikimi pistës që i kemë bërë me mosat qefta, pa të pandejërit, se disim disa media ka dorësi me të pandejërit, jo tjetë e shartje për opinionet për kajtë, identifikimin e vendit e kemë bërë vetë, në hanë institucionet në duke përdorur mosat hetimore dhe veprimet hetimore është bëllu vendi sakt, a ditë në teren kemë dalë, kër është vështë bëllime, kanë qenë në përkrahje tonë edhe forësat e sigurisë e Kosovës, me njësitën e tynë të qenëve, dhe policia dhe ma, policia Kosovës, dhe gjitha këto kemë arritë të bëtë identifikimi i vendit se ku është vetjet mërtores, ju shkemë dalë pastaj me komunikatë, besaj e dinë me 37 të minister në, dhe 22, më falë po mire ki, ja u rritan për mirësaj, parë në 2022, 37 të 2022 është, e dini është komunikatë e lëshuar dhe në përmlidhe të këtyre kejtë, këtyre prova është bërë edhe ngritja të akuzës, dhe tani besaj do të filloj edhe procesit gjyqësor, ku do të shpallosët gjithë pjesa tjetër e rastë. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله për të 18 muaj familjarët e Bedri Rexhepit u dëshën që të prisnin derisa në fillim i mban të shpresa që endë është gjatë. Më vonë, ata po presnin për ta gjedur trupin, për ta pasur mundësin që ta kishin një varë për të. 18 muaj më pas, për të në qytetin e tij të lindjes, për ta përthjellu mblodhën me qindra familjare miq. Ju falenderoj se cëllit veç e veç që kemi në qetë kohë sot, që t'japim lem të mirë në fundit bedrit tonë, dhe dhimin e madhe që kemi të ndojmë bashkërësht. Nga mu i prilë i vitit 2021, në momentet më të vështira që përjetuam ne si familje, në që ndruhet të ofër, miq të të qamirë, për që ka ju jemi një njohës gjithë jeni. Bedriu në të gjithë fëmije të anë ka qenë në kuntori dhe në i doshru, me shumë energji pozitive, i gatshëm gjithmonë të shtrijtore ndihmës për njerëzit në nevojë, i edukuar me vërtetë më fisnike e njerëzore. Bedriu humbi jetën nga dorë kriminalit të pabesëve, të cilët në kundërshtim me çdo traditë kombëtare e besim në Zot, në shtëpinë e tyre ja shuan jetën. Për 18 muaj shpresë nga ana jonë, e të inkurajuar nga të gjithë ju dhe punës e institucioneve të sigurisë të cilët nuk u ndalën asnjë moment se kërkuari rrugët të cilat ka përshkrua Bedriu. Më në fund, kriminalet humbën betejën e tyre gjakftoft të mashtrimit e të fshejës së krimit. Këta kriminal, dyrët e hapra do t'i kenë vetëm dyrët e burgut dhe kërkojmë nga organet e drejtësisë të marrin dënimin e merituar dhe të jetë shembull e preventim për rastet e tjera. Njërësht, edhe përballë me një krim makabër, një krim që ne do kërkojmë që nga data 25 kur të filloj gjykimi, që ligjit godet në forësën maksimale, që institucionet të sigurisë bënë përpjekje që rastet e tila e të ngjashme të mëzdove në asërë në shtetin të. A ka detajet tjera për posa ty në që tashma e mbohë publike prej prokurorit rastet? Detajet janë të merruse, janë të rishtuse,
Me shprej se nuk do t'i ndodhin askujt, e për motivet të ngjajshme nuk do privohet askush nga jeta. Ajo që dihet deri më tani është në pabesi, në neutraliteti të koordinuar me muaj, ajo është privuar nga jeta, pra dy vëllezrit të motivuar tani për 8000 euro. Pra, shumë është 8000 euro, motivi është përfitim pasuror. Ka pas personi i vdekur në rast të bashkë shtyre personave, apo thjesht e kam ditë që i ka një person të ullët edhe kam dashë një mosë, që si ka qenë? Mos harroni që ata kanë dhe një rëfem, s'paku njeri ka pëhu krimen, ka pëhu dhe detajet të cilat mund mos jenë tërsisht të vërteta e mund jenë të përshtatshme, të përshtatura me qëllim të benefite ligjore për një dënim më të ullë. Por e që dhjetë dhe më tani, ai si ka pas bërë që askujt, dhe për me tepër, përveç që si ka pas bërsh askujt, a është targetuar që ati t'ja marrin jetët. Rruga që Bedri Rexhepi do t'merrte më 8 prill 2021, me synim për të bërë biznes, do t'ishte edhe rruga e tij e fundit. Si pas prokurorisë, ati, vetësia kishte përgatitur vrasjen jeton Llasaliu. Ti nxisht do të dërgonte tek shtëpia vëllajt të tij në Gjatit, po ashtu i akuzuar për bashkëkryerje të vrasjes. Menduan që i kishte 30.000 euro me vete, por edhe ato 8.000 euro që i pati ja morën, i ndanë mes vete. Trupin do ta mbështillin me çesë të zezë e perde, do ta dërgonin te mali i madh në Llasali. Nga vetura do të atërhishnin zvarë për të avarosur aty ku zorë të gjendej. Madje, njëri vëlla jetoni, do të përdorte edhe telefonin e viktimës për të krijuar alibi për vetën. Edhe familjarët do t'i bindnin për t'i ndihmuar në fshehin e gjurmëve të krimit. Për këtë edhe gruaja në Gjatit edhe një mbesë të tyre janë akuzuar për deklarim të rrejshëm. Por, kret këto manovra për të fshehur gjurmë, e për ta fshehur trupin, morën fund në shtatorin e këtij viti. Edhe pse të akuzuarit nuk bashkëpunuan, prokuroria e hetuesit e gjetën trupin e viktimës. Akt akuza është deponuar në gjyq. Lidhemi, e kënëm subhanekën, duke ashtu në fund vë gjellë e thënauke, vë la ilahe gajruke. Marim të këbirin e dytë, duke mos i mbjetë urt, e kënëm Allahum e sali Allah, Allahum e barik Allah. Marim të këbirin. Bedri Rexhepi pas 18 muajsh i fshehur diku në dheu në malit të madh në Llasali, pasi ishte vrarë në mënyrë makabre nga jeton Llasaliu, sipas prokurorisë, tash është varrosur në vendindje. Në shtime, një proces gjyqësor do të shpalos detajet e një hetimi 18 mujor. Përgjime, video incizime, dëshmin nga dhjetra dëshmitar, betejë e prokurorisë për të dëshmuar atë që e ka shkruar në dosjen. Detajen nga e cila janë shfaqur në këtë epizod të Indox, do të nisë në gjyq. A mund të nxjerrë ky gjykim edhe diçka tjetër për vëllezrit, jeton në Gjatë Llasaliu, tashmë të akuzuar për vrasjen e Bedri Rexhepit?